Ashtu si çdo shtator në kishën e motrave Stigmatine në Shkodër u kremtua mesha e shenjtë e festës varrëve të Shën Françeskut. Ajo u hoq nga i peshkvim Zot Angelo Masafra, i cili në fjalën e tij u ndal në disa momente të rëndësishme të jetës së Shën Françeskut, kryesisht në lidhjen me kryqin, i cili ishte piknisja rrugtimit të tij dhe përfundimi. Im Zot Angelo i ftoi të gjithë, ashtu si edhe Shën Françeskut i Azizit, të ndjekin Jezu Krishtin në thjeshtësi dhe përvojtëri. Jeta e krishterë vjen nga Krishti, nga Ati, Biri e Shpirti I Shenjtë, edhe kthehemi te Ati. Çdo njeri ka mundësi, si e ka pasur Shën Françeskut në atë kohë, që të takoj Krishtin. Ne kemi qenë pakëzuar, sa po që kemi lindur, ndoshtë të dikush për jush, ndoshtë të pas, sëse në të moment ne jemi bërë bitë hyut dyfisht, njëriu që lindë este birë hyut, a i që pakëzohit este dhe birë hyut dyfisht, u theme dhe este vëllau Jesu Krishtit, se fitonë për hirën e Zotit, ato hiret që Jesusi ka në kamerituar në përmjet të vëdekjes e në gjallës e ti. E të gjithë duhet që të dashurojmë kaq me Krishtin, që Krishti të jetë model I jetëson, të jetë qendra I jetëson, të jetë ai që na frymëzon gjithmonë për të jetuar së më mirë. E ai që na ushen me fjalën e vetë dhe me korpin e gjakun e ti, se Krishti nuk lënë askë ndë në ujë, Krishti është gjithmonë me ne. Në fund të meshës, i peshkvi Masafra uroi motrat stigmatine dhe besimtarët për festën.